Kohë më parë, Ministria e Shëndetësisë, bashkarisht me UNICEF, pati një projekt i cili në thelb ka përmirësimin e jetës shëndetësore të nënave dhe fëmijëve, dhe një projekt i cili do të mundësonte shërbime vizita mjekësore në shtëpitek e nënave dhe fëmijëve të tyre. Në këtë rast, vetëm në vitin 2015, sikur ky projekt është jetësu në mënyrën se si është mendu, me gjithë faktin që realizohet në 5 komuna, dje u mbajt një konferencë për të diskutu qoftë sfidat, qoftë rezultatet e arriturat, të gjitha këto, sot e kam kënaqësinë me i shpalos për juve, miqtë e mi, me zotin Agron Gashi nga UNICEF. Mirë se vjen studion tonë. Faleminderit për ftesën dhe mirë u gjej. Ky është një projekt me një metodologji, nëse mund ta quaj kështu, të re ose praktik të re zhvillimit sistemi shëndetësor në Kosovë. Dua të di fillimisht për atë se sa jeni të kënaqur me funksionimin e këtij projekti për gjatë vitit 2015. Po fillimisht dona dëshiroj ju falenderu për ftesën dhe gjithmonë gatishmërinë për me përcjell të opinioni aktivitetet e ndryshme të cilat realizohen nga zyra UNICEF-it në bashkëpunim me Ministrinë e Shëndetësisë dhe institucionet e tjera. Ju vetëm e potencu se dje në bashkëpunim me Ministrinë e Shëndetësisë dhe Kuvendi Komunal të Gjilanit kemi organizuar një konferencë, një ditore, e cila ka qenë përkror edhe nga zyra regionale e UNICEF-it me bazë në Gjenevë, në të cilën ka marrë pjesë përfaqësues të ndryshëm edhe të organizatave tjera të kombeve të bashkuara, pastaj të autoriteteve lokale, në të cilën konferencë janë prezentuar se çka është realizuar, çka është arritur deri tani, cilat janë mësimet, cilat janë sfidat dhe si mendojmë të vazhdojmë më tutje. Në fakt, zyra UNICEF-it ka përkrahur teknikisht aspektin teknik Ministrinë e Shëndetësisë, e cila është e zotuar, e përkushtuar dhe e cila është duke udhëheq procesin e reformave shëndetësore dhe në kuadër të këtyre reformave shëndetësore dhe si që thatë ju përforcimit të sistemit të mjekësisë familjare, është duke e zbatu politikat, në kuadër të këtyre politikave janë edhe vizitat në shtëpi që kanë për qëllim për të përmirësuar gjendjen shëndetësore dhe mirëqenien e nënave dhe fëmijëve. Ne kemi filluar me para përgatitje qysh në vitin 2012, me përkrahjen e zyrës regionale të UNICEF-it, në cilën ka qenë organizuar një konferencë në nivelin ndërkombëtar, dhe në këtë konferencë ka marrë pjesë edhe përfaqësues të Ministrisë së Shëndetësisë dhe të shoqërisë civile. Dhe nga ajo konferencë ne kemi bërë përgatitjet përkatëse, planet e veprimit, se si ta reflektojmë dhe si ti përkthejmë në veprime ato rekomandime të cilat dojnë edhe në nivelin regional, të cilat konsiderohen si njëra prej mënyra më të mira, më efektive për me përmirësu mirëqenien e fëmijëve dhe të nënave. Dhe nga ajo fazë ne kemi vazhduar më tutje me përgatitjet përkatëse. Në vitin 2013 kemi bërë edhe një vlerësim të gjendjes, jo vetëm në aspektin e shëndetësisë, mirë po edhe në fushat të tjera, sepse shëndeti dhe mirëqenia është një aspekt i cili duhet të adresohet edhe nga sektorët e tjerë, sidomos nga i sektori mbrojtjes sociale, as sektori i arsimit, dhe ky vlerësim na ka mundësuar për me organizu matutje një konferencë në nëntor të vitit 2013, konferencë e cila është organizuar në bashkëpunim me 3 sektor, sektorin e arsimit, sektorin e shëndetësisë dhe sektorin e mbrojtjes sociale, dhe me pjesëmarrjen e ekspertëve më eminent botëror, duke sjellë përvojat e vendeve të tjera, se cilat janë mënyrat më të mundshme, më racionale, më efektive për me përmirësu gjendjen e përgjithshme mirëqenies së nënave dhe fëmijëve në Kosovë në bazë të rekomandimeve dhe praktikave të tjera. Dhe nga ajo konferencë është arrit konsensusi nga institucionet të cilat janë zotuar se do ta krijojnë një shërbim, i cili shërbim do të jetë modern dhe i cili do të mundsojë qasjen e përgjithshme, do të mbulojë të gjithë dhe do të i konsideroj si pjesë e kujdesit të vazhdueshëm, fillimisht në komunat përkatëse, dhe këtu janë 5 komuna, dhe bazë të kësaj pastaj janë duke u shërtu si çka është arrit dhe tani jemi në planet e përgatitjes për të zgjeruar edhe në komunat e tjera. Si është bërë përgjedhja e komunave për këtë projekt? Po
Po fillimisht ne kemi fillu në komunën e Fushë Kosovës edhe në komunën e Dragashit, duke i konsideru si komunat të cilat kanë një densitet të madh dhe janë duke do thot në aspektin geografik, mirë po edhe me përfaqësinë e eticiteteve të tjera, për shembull në komunën e Fushë Kosovës edhe me përfaqësues do thot të komuniteteve Roma, Shkali dhe Egjiptian, mirë po duke i konsideru edhe disa parametra të tjerë se si është gjendja në këto komuna. Pastaj kemi zgjedh komunën e Gjakovës dhe komunën e Prizrenit për shkak të zotimit politik, sepse një proces i tillë kërkon edhe zotim politik dhe mënyrën e vazhdimit edhe të zbatimit të projektit, mirë po duke i konsideru edhe numrin e përgjithshëm të banorëve, pastaj numrin e lindjeve të cilat e mundsojnë një sistem të tillë, do të nga komunat me një numër më të vogël të banorëve, komunat të cilat kanë një numër më të madh të banorëve, dhe në ndërkohë komuna e Ferizajit me vetë iniciativë, me përkushtimin e menaxherëve, ata kanë filluar të zbatojnë vizitat në shtëpi, duke u mbështetur në përvojën e komunave të tjera, dhe ne kemi vazhduar që ta përkrojmë edhe komunën e Ferizajit në këtë aspekt. 5 komuna, me cilat komuna kanë qenë ndoshta më të vëmendshme, më punëtore në këtë aspekt? Dhe besoj se cila prej tyre ka pasur specifikat e veta në aspektin e sfidave, vështërsive për me realizu këtë synim? Unë po filloj nga e pjesë se cilën e thatë nga sfidat në gje edhe në bashkëpresidim, ku se cila komun dhe menaxherët e qendrave kryesore të mikësisë familjare kanë pasur mundësi me i përcjell përvojat e tyre, se cilat janë specifikat e se cilës komun, cilat janë të arriturat dhe cilat janë sfidat. Dhe personalisht mund t'ju them se dhe përkundër shumë vështërsive, edhe pse ka zotim të madh politik, me një buxhet të limituar, të gjitha komunat kanë treguar një përkushtim jashtëzakonisht të madh. E sidomos në këtë aspekt infermierët të cilat në çdo kohë, do thotë edhe në kohë ku është më ftoftë apo kur janë temperaturat më të ngritura, sidomos gjatë vitit 2015 kanë realizuar një numër të konsiderueshëm të vizitave. Do të janë diku rreth 6.000 vizita shtëpiake që janë realizuar gjatë vitit 2015. A janë të gatshëm qytetarët tanë për këtë formë të ofrimit shërbimeve shëndetësore, zoti Gashi? Ajo si e thot, përmes 64 infermierëve e dona janë realizuar rreth 6.000 vizita në këto 5 komuna. Një refleksion jashtëzakonisht i mirë edhe pozitiv është nga mikpritja dhe gatishmëria, po dhe besimi i krijuar në mes të punëtorëve shëndetësor dhe të prindërve. Do thot, të gjitha familjet e kanë mirëprit, kanë treguar një aspekt të kthimit apo raportit, ndërtimit të raportit dhe krijimi i këtij sistemi, i këtij raporti, i kësaj mirëbesimi është një mundësi jashtëzakonisht e madhe për me e adresu edhe të çështjet e tjera të cilat familja ballafaqohet. Posaçërisht për shembull kur ka identifikimin e ndonjë problemi të cilën fëmia ballafaqohet në moszhvillimin e sipas standardeve apo të indikatorëve të cilat ne përcaktojmë, janë një mundësi duke analizu edhe kushtet e tjera ekonomike të cilat ballafaqohet apo i ka familja, kjo e indikon tek punëtori shëndetësor për me e i referu edhe me ftu për përkroj edhe nga sektoret e tjerë. Po përgjithësi, bazë të refleksioneve të cilat atje kanë qenë prindrit e çmojnë dhe vlerësojnë edhe kanë shpreh interesim dhe ka refleksione se disa raste edhe prindrit kanë komentu se nëse nuk është vizitu ajo familje pse nuk është vizitu, duke shpreh edhe njëre gatishmërinë edhe duke vlerësuar punën e punëtorëve shëndetësor. Çfarë kontrolle është kjo nga ana e mjekëve? Kontrollat të janë shërbime të cilat ofrohen në shtëpi, qëllimi është që të janë shërbime duke u mundsuar qasje të gjithëve. E posaçërisht grupeve të cilat janë më të ndihshme, grupeve të cilat janë më të varfëra, grupeve të cilat nuk kanë mundësi për me pas qasje në institucione shëndetësore. Thotë janë shërbime të cilat janë plotësuese, nuk i zaventson shërbimet e tjera të cilat bëhen pastaj në institucione shëndetësore. Janë shërbime me fokus për shëndetin e nënës edhe fëmijës, dhe qëllimi i këtyre vizitave është që të japin informata bazike, që të ofrohet një shërbim bazik në shtëpi, duke vlerësuar gjendjen e përgjithshme,
Në aspektin e shëndetësisë, mirë po duke i theksu edhe elementet e tjera të cilat kanë të bëjnë me një shtazanësi të shëndosh, me të ushqyrit e mirë, me zhvillimin e hershëm të fëmijëve, zhvillimin e drejtë, dhe të konceptet e zhvillimit të fëmijës, mirë po edhe aspektet tjera sociale. Ekziston një grup i nivelin qendror, i cili është i krijuar nga Ministria e Shëndetësisë, dhe me këtë rast dëshiroj me falendëru edhe ministrin, po edhe sekretarin e përgjithshëm, që gjithmonë kanë qenë të gatshëm dhe kanë përkrahur procesin. Ky grup është i përbërë nga institucione të ndryshme shëndetësore, qoftë nivelin qendror atë lokal, por ka edhe përfaqësuesit edhe nga institucionet e arsimit dhe mjedisjenis dhe punës sociale. Dhe ky grup në bazë të rekomandimeve të zyres regionale dhe pakos të bazuar në shkencë, e kanë në bazë të kushteve, kanë propozuar se gjatë periudhës, do thotë nga shtazanësia deri në moshën 3 vjeçare, të janë së paku 7 vizita. 2 vizita të bën gjatë shtazanësisë dhe pastaj 5 vizita bën pas lindjes. Edhe këto vizita bëhen sipas moshës. Vizita parë parashifet që të bëhet brenda 3 ditëve të para, është një periudhë ku edhe janë formular përkatës dhe janë të specifikuara cilat shërbime, duke vlerësuar gjendjen e nënës, duke dhënë përkraje informata si me ushqy fëmijën me qumshiri, apo ndonjë vretje lidhur me disponimin e nënës, parandalimin e depresioneve të ndryshme, po edhe aspekte tjera që kanë bëjnë me identifikimin do thotë ndonjë problemi apo dhe këshillave se si të kujdesen prindrit për posalindrin. Këtë rast është shumë e rëndësi edhe në qëllimi është gjithmonë këtu mesazhe dhe informata më përcjell edhe anëtarëve të tjerë të familjes, do të jetë prezente edhe baba, nana, mirë po edhe anëtarët e tjerë, dhe në këtë mënyrë që ta përkrojnë edhe nonën në kujdesin e mëtejshëm. E sidomos është shumë e rëndësi në këtë proces të ushqyrit me qumshtëgjirit të foshnjës. Pastaj çështja e kontrollimit sa i ka marrë fëmija vaksinat dhe kontrollat e tjera. Pastaj vizita dytë bëhet në mes periudhës 4 e 6 muaj. Kjo është do të thotë edhe një herë e përcaktuar nga grupi sepse lejon një aspekt kohor për me vlerësu nëse ka pas ndonjë vështirësi. Vizita 3 bëhet në moshën 12 muajshe. Vizita 4 bëhet në mes periudhës para të përfundimit të moshës 2 vjeçare dhe vizita 5 bëhet në fund të vitit të tretë. Megjithatë, këtu janë vizita të cilat e plotësojnë. Edhe pse ne gjithmonë referohemi edhe në bazë të rekomandimeve të cilat janë edhe në fletoren e shëndetit të fëmijës, se fëmija ku shkon, për shembull, kur të dërgojnë fëmijën për me vaksinu, ato mund të bënë edhe vizita të tjera, sikurse është matja peshës, matja e gjatësisë. Dhe dje është vlerësu edhe njerë se ka rezultate jashtëzakonisht të mira, dhe në bazë të këtyre rezultateve jemi duke i shërtu cilat kanë qenë mangësit, cilat kanë qenë sfidat, dhe si të vazhdojmë atutje këto vizitat të prezentojmë edhe në komunat e tjera. Dhe ne shumë shpejt do të fillojmë edhe në komunën e Gjilanit me vizitat në shtëpi, dhe në përgatitje jemi edhe në 2 komunat e tjera në pjesën veriore të Mitrovicës, në Leposavic dhe Zubin Potok. Dhe kjo formë e ofrimi shërbimeve shëndetësore, sikur më së shumti mund t'ju hyjë në punë njerëzve që jetojnë në vise rurale, atyre me ekonomi të dobët në shtëpi, nga që ata sikur privohen më shumë nga ofrimi ose qasja në sistem shumë të mirë shëndetësor. Në anën tjetër, tani a mund të llogarisim këto që nuk është më projekt eksperimental, por që i ka marrë hapat e vetë? Po, gjithsesi, është një proces i demonstrimit. Ne kemi mësuar gjatë kësaj periudhe, duke zbatuar dhe kemi mësuar disa çështje. Aspekti tjetër është se Ministria e Shëndetësisë është duke konsideruar jashtëzakonisht me seriozitet dhe jemi në fazat tash të përgatitjes për buxhetimin, respektivisht se sa kushton një vizitë, e cila do të ndihmojë patutje në proceset e planifikimit dhe inkuadrimit të pakos bazike shëndetësore që do të jetë pjesë e sigurimit shëndetësor. Dhe këtë mënyrë do të jetë njëra prej mundësive, siç e thatë shumë mirë, për me i adresu, me ju mundësu shërbime shëndetësore të gjithëve, posaçërisht atyre që janë më të varfër, dhe në këtë aspekt do të jetë edhe një parametër i cila do të ndihmojë edhe matjen e performancës, në arritjen e indikatorëve përkatës, në përmirësimin e gjendjes së përgjithshme, mirëqenies së nanave dhe fëmijës, dhe këtë proces
Si që thash, Ministria e Shëndetësisë është duke konsideruar dhe duke zbatuar me seriozitet në bashkëpunim me autoritetet lokale dhe ne jemi duke i përcjell informatat, rekomandimet në bazë të përvojave të vendeve të tjera. Këtu desha të ndalim krejt në fund, a është ky model që praktikohet edhe në vendet e tjera të botës dhe ai ka dhënë rezultatet e veta me qëllim që ndoshta edhe ju si UNICEF, por edhe Ministria e Shëndetësisë në vend, thjesht me e pas një farë rehatie në thojza që me realizu sa me ma vullnet këtë projekt. Gjithsesi, këtu janë rekomandimet të cilat janë edhe nivelin global, ekzistojnë vende të ndryshme, qoftë ato të zhvilluara apo vendet të cilat janë në zhvillim, të cilat e praktikojnë një lloj të shërbimit të tillë. Dhe këto shërbime duhet me u reflektu në bazë të kontekstit edhe mundësive buxhetore për me e finansu edhe me përcjell matutje. Ne kemi vendet të cilat janë e zbatojnë me sukses vizitat në shtëpi, ka qenë edhe pjesë e procesit edhe ma herët, mirë po ky proces tani është duke u zgjeruar dhe duke u pasuruar edhe me integrimin e sektorëve të tjerë, në këtë rast sektorit për arsim dhe sektorit për mirëqenie sociale, sepse përmes sektorit shëndetësisë është një derë hyrëse ku mundet me u zgjeru, mundet me u adresu shumë probleme dhe në këtë mënyrë me ndihmu familjes me ndihmu familjes me e zhvillu, me u rrit fëmija në nivelin më të mirë që ata fëmijë me arrit potencialin e plotë të tyre. Do thot, ne kemi në nivelin regional një grup teknik, cilët janë përfaqësues të institucioneve të ndryshme, qoftë nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, nga Australia, janë ekspertë eminent, të cilët sjellin evidencat më të reja lidhur me vizitat në shtëpi dhe si këto vizitat jenë sa më efektive. Do duke bazuar në përvojat e tyre, ne duke i zbatuar dhe i përcjell edhe në kontekstin e Kosovës. Unë po ju falenderoj shumë që gjetët sot kohë me ndo këto informacione me shikuesit tonë. Faleminderit shumë për ftesën.